să e bucur să tiște bita. Get gezime spiel de bita. Pe curte trasim schieca meică. Aci mă te pe mision diplomatică. Suhen kur lezër lafe, por shpërndahen mesaje paqe. Gjitho emra sa që e kam përbala, kjo do të mbete ta një dit e rale. Per nga zoti patem per fajsimin, per dy hoxhat hun per sjellurimin. E kti populli me i dhan bekimin, nga biznesi një djal shumë të rije. E idealo është emri tije, shumë shpirtëror për mendimue. A në raste tila kur s'ka mungue, nga arsimi e nga kultura, kundërtohen matë shejtat pura. E me folun këtu për ushtrinë, për çdo komba jo karansinë. E por një rimave për cilë nga zemë, generali tonë dhe frengë. Ju uroj gëzime nga zemra, dhe gazetaret kam përgjegjësi me përcjell këtë lajmë shqiptarimi. Pranaj thasha dorat lumte, Ramazan shikoj mirë punte. Do t'i shohim sa zbardhi drita, qfar ka ndohu tek shefkisa, qfar ka ndohu te governatori. Njerës të mirë tu kretim lovi, në zakon si e ka oda. Ke merita dhe tim duhe doda, e sa ka detin, hajde u jerone, mund t'jo vaj sot. Unë ke kongë, por ta shtongën vet, po t'em dyllit në mbetet një, di kujtimi lej varë qof, se te kënga të rru, po ju me më falsi, pa ta shkru. Rapsodën si shqiptare, gjilve zoti ja u pëjtare. Edhe i herë kur mos te ike nga misioni diplomatike, gjilve simet re.